Banka botrore parashikon që perspektivat e rritjes ekonomike të Shqipëris janë të pasigurta dhe me shumë rezike negative, që vinë nga shmime e lartat e energjiz dhe ushqimeve të cilat mund të ulin konsumin. Por edhe pse në kushte më të shtrënguara, qeveria duhet të rrisë më të e sociale për shtresat në nevojë. Pas një rritje të fort në tremujorin e partë të 2022 prodhimi i brëndshëm komtar bruto i Shqipëris ka të njartë nga dalsohet për shkak të presionit që qëmjët e larta po kryojnë dhe në konsum. Në fund të vitit 2021, hendeku i prodhimit unë byllë, por rritja e qëmjëve globale filloj të ndikojnë inflacionin e brëndshëm. Presionet u intensifikuan pas fillimit të luftës në Ukrajin, kryesisht në qëmjët e ushqimit dhe të energjisë. Normat e interesit në rritje kanë shtrënguar kushtet e hoamarjes, ndërsa problemet globale në zinxhirin e furnizimit vazhdojnë ende pas pandemisë të kontribuojnë në rritjen e mëtejshme të çmimeve. Për Shqipërinë vështirësi të rriten pasi buxheti tashmë po përballet me rritjen e rifinancimit të borxhit të shkaktuar nga normat e larta të interesit. Borxhi publik pritet të bjerë më tej në vitin 2022, duke arritur në 67.9% të prodhimit kombëtar të brendshëm bruto kryesisht për shkak të rritjes së prodhimit të brendshëm bruto. Ndërmarrjet shtetërore përfaqësojnë sektorin e energjisë janë në rezik potencial për stabilitetin fiskal, pasi importet e energjisë, po më bështetën gjithë e më shumë nga bugjeti. Aktiviteti ekonomik parashikohet të zjerohet me një mesatare për 2.7% deri në vitin 2024, teksa tensionet geopolitike mund të rrisin më të inflacionin, të prishin zingjire e furnizimit dhe të kryojnë shqecime në tregjet, varfëria pritet të vazhdoj dhe rënja për vitin 2022, por presionet e vazhdojshmet inflacionit mund të pengojnë ullje e më të saj.